2026 të paktën deri tani duket një vit i frytshëm për prokurorinë e posaçme për shkak sepse mbajnë shifra rekord sa i takon të sekuestrimit të pasurive, të cilat dyshohen se kanë ardhur nga bota e krimit. Bëhet fjalë për 440 milion euro pasuri nga bota e krimit të sekuestruara nga data 1 janar deri me datën 15 korrik të këtij viti. Vetëm nga vitet për 6 vitet e para të punës së prokurorisë së posaçme janë grumbulluar, le të themi, sekuestruar 220 milion euro pasuri nga bota e krimit. Pra vetëm për këtë 6 mujore gjysmë për të vitit 2026, prokuroria e posaçme ka dyfishuar shifrat e pasurive të sekuestruara, të cilët dyshohet se kanë ardhur nga bota e krimit. Bëhet fjalë për vendime sekuestruese, jo për vendime të konfiskimit, megjithatë bilanci, le të themi, i saktë se sa pasuri nga këto do të jetë shteti që do të përfitojë drejt për drejt pasuritë sekuestruara nga personazhet të botës së errët të krimit, do t'i kalojnë shtetit. Sa i takon ndarjes së këtyre pasurive, ja bëhet fjalë për më shumë se 150.000 metër katror toka, troje dhe pyjes, më shumë se 60 vila, apartamente dhe struktura hotelerie, më shumë se 10 shoqëri tregtare, të cilët së bashku janë le të themi sekuestruar së bashku me kuotat e kapitalit dhe asetet e tyre. Bëhet fjalë për më shumë se 620 llogari bankare, si dhe mbi 100 automjete dhe mjete lundruese. Gjatë periudhës 1 janar deri me datën 15 korrik në bilancin e tij, prokuroria e posaçme ka thënë se kanë përfunduar hetimet në 183 procedime penale, ose 64.9% më shumë, për afër 65% më shumë me të njëjtën periudhë të vitit 2025.